Gjatë këtyre tre ditve, temperaturat kanë rënë disa gradë në zero dhe për banorët duket se tani kanë nisur të përjetojnë dimër. Thonë se pavarësisht vështirësive ekonomike, lëndën drusore e kanë të siguruar. Po ne si zakonisht ne këtu në Kukës ne i marim masat e vojmë kolla, vojmë kolla me drungojmë, me buke, do me thonë me bazë ushqimore. Po ne e safto, se na e ratë mësumë, e ratë kalitën me këtë punë, nuk ashtë fto, thishë. Dimri si vetë ka dalë super. Qarku Kukës sa i përket motit është shoqëruar me erë të fortë dhe në lartësit mbi 800 meter mbi nivelin e detit me rreshje dëbore. Nga informacioni i marrë, rezulton se rrugët nacionale janë të qarkullueshme normalisht, ndërsa nga subjektet kontraktore po punohet gjatë gjithë kohës për pastrimin, kryposjen dhe mbajtjen funksionale të tyre. Era e fortë ka shkaktuar dëme në shtylla elektrike, për pasoj ka probleme me furnizimin me energji elektrike në disa njësi administrative, në Kukës, në Ujmisht, Bushtric dhe Grykçaj, në Bashkin Has, në fshatrat Kishaj, Gjinaj, Cahan, Vlahën, gjithashtu në Tropoj, në fshatrat Lekbibaj, Fjerz dhe Zogaj. Grupet e punës të OSHE-s janë në teren për riparimin e defekteve. Gjithashtu, nuk ka probleme me furnizimin me ujë të pishëm në të gjithë qarkun Kukës.